Po, kur erë italianit të të ne, i tha fundimi, sepse në shikoj që ne duke shqit me kova, të lagë me zaru uj, i tha, ju ka qikin kohën e gjyshit tim, i tha. Dhe më tha, gjyshit im, tha, e ka nisi ty, i tha. Gjyshit me gjyshit, tha, shiste lullet e kishë, tha, shiste lullet e në rrugë, tha. Dhe më tha, ju, aq mrapë, ishim ne me italianit. Se te ka shqiptarë, nuk kom shqit lullet në rrugë, të në Shqipni. Në blok, kom shqit 20 vjetë. 20 vjetë shqisja në blok lullet? Blok lullet, gjdo ditë. Kush dilte? Unë me gjirë nusën. Edhe ti Valbona? Në 4 gjusë, unë ngreshe mjesë, gjdo ditë në 4 gjusë binte zilje. Në 5 gjusë, 6-50 ishën në blok. Kështu e nisët në fillim, do me thënë, në bilnit atje të bachja, i mershit lullet edhe i transportoshit atje. Se shako është i vogël, Tirana është gjithë punë, Tirana duhet. Por shijak mershin lullet? Apo? Fillon pasaj shumë vonë, mrapo. Jo, flas në atë kohë kur e ke fillu, ndu fillimin. Pak, pak meshtin. Pak? Pak, pak. Dvinë të turpë këshu që shisje lullë? Ja. Ma thuj të vërtetën fillim. Ja, të vërtetën, po të them dvinë të zërë. Dvinë të zërë. Sepse kisha punu dhe në zyrë, gjithaja shkollë, gjithaja punë, dhe të përfundosh, dhe ma thonë ishte një... Duke shit lullë. Se kështu e mendesh, një shitë rrugësh po. Shitë rrugësh? Sa ke shitur ditën e parë, mban mend? Ditën e parë më me 70.000 lekë. 70.000 lekë? Sa rë. Çfarë? Pse? Ditë e parë. Çfarë i ke thënë fundimit? Edhe kam filluar me qaj. Pse? Po, nis mos kishim as lekë në xhep. Nuk kam vetëm lekë të rrugës kishim ku shku. Dhe kur u ktheve me 70.000 lekë thënë që nga punë. Morëm ushqime për një muaj. Ua. Zum shpinë. Përpara se të fillonit këtë punë, me sa para 70.000 lekë, kur tishtë të shi... Jo, me sa para jetoni, do me thëmë, pa bërë këtë punë? Shumë pak, sepse nuk e plotësoshim i lullë, kishim shumë pak të randafila. Fundimi biles kishë një motor korë, se është një që pretë bare, dilë të punante me hak në përtoka, që një moshim pak ekonominë në shpisë, si ishim me dy plejhë, me dy fmitë vekjel, vetë i gjashti, pa logorit hymet e dalë, mësë ishte shpia madhe, jo, no, do thëmë dera madhe për i plejhët. O, fundim, ti pas ke qeni të shmenmi? Po. Kështu të ka thënë gjithkohoni të shmëndur, ja? Po. Po si thënë të vjerë, sa erë nusën e të këtisë dhe qunë, në këtu... ekonomia. Tu jeme doshë. Se ja vend, kujtë ja vendosën fajnë, ja vendosën fajnë Valbonës? Po, po këtu ka i gjokë të këtu në Shqipni, është ta dunë, shumë vitë që të ambientohen të këtu. Nuk umë qurë lullën e për sëvab, kë policijën në Tiranë. Si ke qu, të policijë? Ja, i kohën e po, pandemis. Kohën e pandemisë, kom qurë lullën për këtë spitalit të smurë, të gjithë të vdek. I ke dhuru, ke dhuru, po, pa lek, po, 2000 copë, po, po. Bravo. Si ishte e kohë që dhuroshin gjithë, në më hanë dikush ushqime, dikush kërë në lullet kishim. E ta kishim mundësin? S'kishim që të qoshim. Kur filloj që të funksionon të si biznes fundim? Mas 5-6 vitëve. Mas 5-6 vitëve? 5-6 vitëve. Do me thëmë 5-6 vitët e para ishën vështira? 5-6 vitët e para ishë qikë vështira, se rëpë nuk e dishën akoma. Qëfar tha italianin? Një thosë një lullë shpije, një thosë nuk e një lullë originale, se këta një lullë originale. Qërë do me thëmë lullë originale? Lullë originale, që këta rënë 12 vjetë. Si 12 vjetë? 12 vjetë arro kjo lojër lullë, pasë në ratë, në milët... Në bjellë një tjetër? Po, po. Ata ishim pësu me lullë të frigoriferit. Ata ishim pësu me lullë, këshu, me lullë shpije. Lullë me arro. Lullë me erë? Ka dhe me erë, pa erë, jenë pa erë të, të e për zbukurim. E dalon ti do të trëndafilin original nga i falca? Po, direkt. Si e dalon? Direkt, se ka boqën ma të fortë si, për ka ka përkëshu me dorë. Pa? Aja falca është bosh, pedale ka 7 pedale, kërës kuj ka 64 pedale. 64 pedale, e? Pedale, shë, pa, shë. Pa, pa. A tu e dalon? Pa, tu dalon. U jam e qurën, kam qurën 90 vjeqët, më zërë të amorë zënon, dhe ka morë 90%, po, jo 100% si shdunë. Kur e kupton ti që e ke marë zanatin? E... Kur ta bosh vetëm. Pa mu. Pa ty? Pa mu, vazhdo pa vetëm, pa mu. Edhe unë të kontrolojë më rapët që ki po. Me sa lek e ke njës ti këtë biznesin? Unë këte, e kom njës 27 milion lire të, me të ko. Që i binte, me lek? I binë lek shqiptare, sot, o shumë, o shumë. Ja, të rëndafili, i dhe ollëto. I kalb? I kalb? Në ka zonë dhe ngritë, është i prishë. A, shirë. Të blinin të rëndafila në blokë, kusht ka pas blenë e i personaj? Nuk është si njifën, vetëm se po. Të gjithë kanë blerë. Ka hedhë këtu në telefon. Edhe gazetarët kanë blerë. Instagramit ka hedhë. Shishi ti në njerëzit në Instagram, ëh? Po nuk është si njifsh, nuk e marr mend, domethënë se cilë. Kishin gazetarë që lurët e unë mesh, unë ishte pranë ai lulëve. Edhe atë. Pa se thoshin lurët dyqan, unë jam i parë në Shqipëri. Edhe për ju gazetarëve të kemi fituar punë, se unë nuk e njifsh që ti je gazetar, ti thjesht i blije lulët, pyesje mohabet nga vjen nga. Bile se vjen në zor, çosh njëri tjetër me blet lulët dhe ti rrish ke makina. Edhe që është buqet në lullë ke makina. Më ishte edhe Tiranë si ti qik, se ishte pasanik, dhe më thonë kishte leg, ose ishte figurë njohën Tiranë. Edhe zdanë të të fëndon të vetën që unë i blej lullët në rrugë.
Çanta dikë. Çse e mendonte që po ta blej lule në rrugë, lule fshati. Lule fshati sepse thonë se i marrin dyqan dhe teoni merrte, pastaj kur e lëvdroshin atje ku i çanta, se këto ishin lule siç ishin thut me pikë në vesës në pjesë. Këto janë lule originale, këto rrin 2 javë në ujë çon, kuptoj? Këto rrin 2 javë në ujë. Cu să lurde ca tonica ce gjepur para 3 ditë ta hapës. Ku e ke ku shisje ti Valbona? Në bllokin e mesit. Te vila Enverit. Edhe shese koma prap. Ti ke shit aty te vila Enverit, a? Po. Po, të shes prap. Kush blinte aty? Jo, po ishte zona pasur. Aty vishin çunat për lokalet që blenin, domethënë kot kalante sa ka. Po çuna që blenin për gocat? Po. Ato ishin çunat. Shi. Tre çerek të blerë do të ishin çunat e ri. Blenin gocave. Kush vinde me pi kafe në blog, vinde se edhe do dukte çik sigaret mas. Trandafili, trandafili është respekt. Edhe ti më qe mi tavolinë. Ha pra tani më thuaj çik, çfarë është trandafili? Edhe ti më qe të hartu pi me shok ti në tavolinë, më tar njëri më të dhuroj një trandafil. Ktu në Shqipni ti kënaqesh. Ti kënaqesh se je në shkollë, pe tjetër do ofendohet. I ka drejtë thotë ditë. Do shkojnë. A ditë se mën kalamajt. U punoi viti do të punosh 10 vjet. Kë të kapësh ti me mua? Pse? Po sot kam lekun sot. Se bën shumë lek me këtë fundim, a? Jetojt për atësh, marrë hasë e gjithë. Kemi 20 vjetë që kena punu, djale. Unë marrë, lomë, si dregjë, po marrë. Do me thënë, javle kjo biznes? Javle, po. Për majtë familje? Po, markat. Jo, familje. Familje ma edhe ma shumë ma, si familje. Edhe më shumë, a? Edhe ma shumë. Me këtë do a krasoj e ti si biznes? Po t'ja lesh gada, si që alio tani të qunit tem. Me këtë do a krasoj ti si biznes? Ma si loj biznes, kjo është i pari. Kjo është i pari? Po. Ja, kjo s'është i parë. I parë, ja, ato tjerët nuk janë pistiki, nuk du nga ato tjerët. Se ti thuj që kjo bën më shumë se droga? Ja, nuk, i që merët me droga, ka jetë në shkurtën. U do jetë të për ditë. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.